rikthyer pas publicitetit jemi me këngëtaren Rovena Stefa, e cila na tregoi karrierën e saj në pjesën e parë, por tani do të na zbulojë edhe pasionin e saj për aktivitetin fizik dhe projektin më të fundit që nuk ka lidhje me muzikën. Rovena, ti tani po përgatit një, le të themi, në kanalin tënd në YouTube do të kesh disa puntata që kanë lidhje me aktivitetin fizik. Pra ti nuk do këndosh në atë pjesë. Jo, hera e parë. Më tregon pak çfarë. Realisht është një ide që lindi spontane, në mënyrë spontane, lindi nga aktiviteti ynë edhe dëshira për të qenë gjithmonë fit, edhe jo vetëm ashtu siç e do koha, sepse fakti është shumë trendi të merresh me sport, por kjo gjë lind edhe si tregova që nga fëmijëria ime, pasioni për sportin, dhe duke u shtruar, duke u stërvitur në fitness, aty na lindi kjo ide, duke qenë se edhe shoqja jon, mikja jon Olta. Pra ti je në bashkëpunim me një vajzë tjetër? Apo ajo është faktikisht ajo është profesionistja tamam që merret me sport. Është bodybuilder. Ajo është bodybuilder, është kampione fitnessi, kampione, domethënë, kampione bodybuilding në Shqipëri, gjithashtu ka marrë çmime ndërkombëtare në Londër, sapo erdhi dhe kishte marrë çmimin e parë. Kështu që e vendosëm bashkë të bëjmë diçka në formë realiteti, reality show. Duke u stërvitur, pak me humor, gjëra domethënë të përditshme që ne i kalojmë aty, po jo vetëm brenda fitnessit, po dhe jashtë tij. Domethënë gjëra si ushqehemi, si stërvitemi, si e gjejmë domethënë fuqinë, ndoshta edhe inserte të shkurtra. Për shembull do jem në Zvicër, do kem koncert, dhe aty mund të filmojmë gjëra nga backstage-i apo që të tregojmë njerëzve se si e lidh domethënë këtë jetën time midis artit dhe midis sportit, edhe dëshira për ta mbajtur këtë trup ose dëshira për ta mbajtur një formë fizike. Okej, do më dhëmë tjetë një formë e mirë. Kjo është edhe një gjë shumë e mirë për të reguar artistëve që nuk ka lidhje nëse flesh shumë vonë, ti trupin tënd mund të amash shumë mirë dhe të gjesh kohën. Okej, këtu duat të them që kjo nuk është, do më thonë, shumë e vërtet, se vetëm unë për shumë vetë, në grije fle vonë, vetëm ditën që jam në koncert, për shumë, atë natë që kam qenë në koncert dhe më ka shkuar pa gjumë, fle, po asë njerë nuk e kale orë 11, edhe sikur, gjithmonë ditëve të tjera, ku unë nuk kam, do më thëmë, për të performuar, unë qojmë në orën 8 ose në orën 9, do më thëmë, gjdo ditë. E kjo gjumi duhet jetë gjithmonë, do më thëmë, gjumi është primar, edhe kur stërviteshe. Kur do dali në YouTube? Besoj deri në 15 mars, besoj do të jetë sepse është zhiruar emisioni i parë, ose mund ta themi episodi, sepse është një episode, këto gjëra shumë e bukur. Besojmë që është dhe një guidë e mirë për shumë njerëz që ndoshta nuk kanë në shqip një mënyrë se si të ushtrohen, sepse shumica e terminologjisë që ne shohim sot janë në anglisht, për shumë ato femra, ata hit njerës të fitnessit, ata i kanë terminologjia e përdorur është në anglisht, ne do mundohemi të asilim shqip. Qëfar për të ndonë nga këj projekt? Ti është për qef, për të ndimuar, dikë? është i një realitet, do bëthën është diçka dhe e përdiqme, dhe që unë mungon njerëzve ta shikojnë Rovenën në një gjë të tillë, po dikush mund ta marrë edhe si formë edukuese, pse jo, të mësoj një ushtrim, nëse unë e tregoj si ushtroj, edhe mënyra profesioniste është, sepse Olta është ajo që është profesionistja, sepse dikush mund të thëtë kur u bë kjo Rovenat na shesi me ne, ke pra që si e kemi ne që, u bërë e ti. Dhe u bërë, se... E një mirë. E një mirë dhe tani më bën vite që unë mere me fitness, po me gjitha të që të mbyllim të gjitha gojët e liga, unë e kam Oltën që është profesioniste edhe që më tregon edhe madje më bërtet, në qoftë se zëvë ushtrimin mirë. Po kjo nuk do të thotë që ti do lësh muzikën. Këtë ta themi një herë mirë, është thjesht një aktivitet paralel me muzikën, okay? Largo zot. Largo zot. Unë do të kthej prapë në muzikë tani. Sepse ne e pëlqejm shumë muzikën tënde dhe ne duam ta dëgjojmë. Mirë? Okej, do ndjekim disa nga këngët e Rovenës dhe rikthehemi pas pak. Atmosferë këtu në studion tonë. Rovena, më thuaj pak, ti një, ke ka shumë vite në tregun shqiptar, e emancipuar me një bagazh kulturor, tashme e një shumë mirë këtë treg. Je kënaqur nga këtë treg? Çfar të ka ofruar deri tani? E di si, gjithmonë, kër bisedojmë mes miq, mes artistësh,
gjithmonë themi që, wow, po kjo këshu, po si kur t'ishte probleme me ligjet, probleme me drejtat e autorit, shumë, shumë. Në fund fundit, kër e shoh kështu, pas kemi bërë gjëra. Dhe vëdhen, kër e shikoj, me gjithë mundin, me gjithë problemet që ka treguin, ka plot në çdo fush, jo vetëm në muzikë, në fund fundit do të jemi përpjekur dhe kemi bërë muzikë, më thënë, kjo është gjë që ti ke marrë kënaqësinë që do për pozitive, shumë. Sepse është e vështirë, t'ja dalësh edhe të jesh sidomos mbas vitesh e vitesh edhe kur ka mënyra të reja që konkuruese. Edhe kjo është në YouTube mirë. Për shembull i sheh klikimet, i e vëmendshme. A di si po, ndonjëherë hy dhe them dale, wow, po kjo kënga paska vritur kaq ose kaq ose do njëherë, jo gjithmonë, sepse klikimet janë tregues si popularitetit, po jo dhe gjithnjë, ka gjora për shumë që ndoshta dhe s'kan rënë në sy, ose s'kan pas momentin e tyre, dhe unë do një këngë për shumë që s'është parë fare, mua më pëlqen shumë ajo këngë, ose e zëmë... Pra je vëmëshme, po nuk do të thot diçka për ty, sepse fundja jo. Knesin e merë... Po unë edhe i kam kaluar atë kodë, më dhe kone e klikimeve, dhe dhe kam bërë... kam britur me një këngë edhe miliona klikime dhe nuk e kam aty si të thuash, nuk është, unë e shoh që nuk do me thënë ajo, sot edhe klikimet blehen shumë dhe jo vetëm në muzik, po edhe në politik dhe në sot manipulohet gjithë shka. Që që nuk duhet të shqiet... Nuk duhet të shikohet ajo, që duhet një artisti, sot artistët e rinë që dalin duhet mës të vrapojnë të para klikimet, po të bëjnë gjëra që janë të bukra dhe që ua pëlqej njerëzit, se edhe nëse sot nuk kanë klikime, do kenë nesër, nuk dihet asë njëherë. Duhet të durojnë, pak në të punojnë. Efton të punojnë dhe të bëjnë gjëra të bukra, më thënë gjëra që kanë i pëlqejnë njerëzit dhe u thonë bukur. E vërtet. Ervena, do të kthej edhe njëherë tek motra. Po. Motra jote menaxhere prej shumë vitesh, nuk e di sa, eksaktësisht, po nuk e di si është të kesh motrën menaxhere. Nga 2003-shi. Nga 2003-shi. Po çfarë do të thotë të kesh motrën menaxhere? Çfarë ka të mira dhe të këshia? Kam shumë vite tashmë, ne jemi bërë pjesë e vandashme bashkë punës edhe jetës, edhe jetesës. Do të thotë, është një kënaqësi shumë e madhe, sepse s'pari ti ke një njeriu tënd, ke një njerin tënd që merret me gjithë shka, por përveç kësaj, që është kënaqësi e madhe, se është një, është dashuria, dhe bëthën baze kësaj marrëdhënie, dashuria dhe besimi. Po, Elisa është dhe përveç kësaj, Elisa është shumë e talentuar dhe shumë e aftë. Shumë, shumë, se shumë burra që do ishin menaxherë që thonë që jemi shumë zotë për shumë. Jo për të bërë atë dalimin në femër mashkull, jo në ata aspekt, po Elisa është vërtet shumë e zonja. Nuk dhe... vjeni ndo njëherë? O, oh, për tani zonë katë, normale, në zdo mërdhëni e ke zonë katë. Vjeni për punë? Apo? Po dhe për punë, në përgjithësi për punë. Po që ato zonka të kalohen, janë më shumë debate, janë më shumë që ne kërkojmë atë idenë fantastikat, idenë krye vepër për ditë shka. Dhe ndoshta për këtë përplasimi. Po keni mirë kuptim, besoj. Po sigurisht, në fund, do më thënë, japim arsyet, se cila ditë vëdhë të japi arsyet e mendimit të saj, dhe prandaj nuk ka rrim do të zihemi në atë kuptimi që zonkat që sepse ne kemi arsye në bazë dhe edhe Elisa është nga argumentojmë çdo gjë dhe nuk mund të zihesh në këtë aspekt. Unë i them Samir si kur ishin dhe buri dhe gruaja kështu atëherë do ishin martuar të dyja. Rovena, do të thënë sikur ne të dyja që shkojmë. Po mirë, çfarë ndodh me ty që je kaq le të themi rezervuar, nuk kemi skandale nga ty. Domethënë janë le të themi ke qendruar shumë. Vërtet mua më duken se kanë shkruar me dia. Mund të kenë shkruar, por që disa kanë rezultuar të pavërteta. Po, a di si, ndoshta vërtet unë bëj një jetë rezervuar, është e vërtet. Më thënë, nuk është që jam e Rovena që del kudo, që dal në çdo weekend ose party ose organizime, sepse dhe puna, faktikisht weekendet, fundjavat unë i kam pasur të ngarkuara me koncerte dhe kjo gjë më ka bërë që fundjavave unë të jem asnjëherë nuk e ke përfolur as për jetën tënde kam... private, as për jetën që bën në përgjithësi. Po, e kjo tani ka të bëjë edhe me dëshirën time, sepse unë nuk kam dashur që të bëj një karrierë në dikur nuk kanë qenë fare këto. Sot bëjnë këto skupe televizive që të mbajnë karrierën gjallë ose dikur kur në kohën që kam dalur artiste nuk ka qenë kështu. Ne me punë, me muzikë, me këngë, me video, ajo më thon ajo përbënte live
time, kur unë bëja një video të bukur që edhe nga ana teknologjisë ishte përpara të tjerëve, ajo krijonte një wow, do të thënë, kurse u pa me këtë, ose me atë, ose bëri këtë, ose u de, ose kështu, nuk i kam bërë kur këto gjëra dhe nuk kam për t'i bërë ndonjëherë. Do të thënë vetëm në raste ku e diun tani nëse ka pesh mat. Vetëm ka pesh mat për një gjë, po unë nuk jam as tipi që dehem ose nuk i bëj. Nuk jam ajo Rovena e ajo femër që dal klabeve dhe bëj namin ose kapem për flokësh me femra, apo ku e di unë, domethënë nuk kam ndodhin. Nuk kam qenë kurr kështu, as edhe e re, jo më tani që i kam disa vite. Po mirë, sa njerëz ke martuar Rovena? Sa dasma ke bërë? Shumë. Kam martuar 10 viteve të fundit, kam 10 vite që vetëm martoj. Të tjerë. Edhe besoj që shpresoj që do ma kthej Zoti që kam martuar kaq shumë që të më martoj dhe mua. Ti kur mendon martohesh? Nuk e din akoma. Ja. A di si kjo martesa është bërë, a di, në Shqipëri është kështu. Po hë miro vina po se gjete akoma më ndonjë. Dhe unë ri kështu si fajtore. I përgjigjesh? Po, i përgjigjesh, mi thema, ajtë, si ta këtë shkrujt Zoti, që të thema, kumëtan. Që të thua, do martoj edhe disa të tjerë, pas edhe martoj vetën. Po, besoj edhe këtë verë sigurët, se nuk kam dhe kur të martojnë vetë, se kur janë zënë ato datat kryesorë, në themë vetëm kismet nga shtatori, nga fundi shtatori, se s'kam vetë për fajtore. Do të thënë, Rovena, si në mund martoj vetëm Në dasmën time, unë do marrë vetëm një orkester me vish-vishë, i themi ne, se nuk dua fare të më këndoj askush, sa shumë kam kënduar unë, sa që dua thjesht një orkestrale të letë, atyre njerëzve dhe të dhemë, qa muzike doni? Nuk doni qef? Doni këshu qef, themë, bëjni ju vetë, kur të më martoni, mua i kjurën me makinën me kanace. Dhe kajqë. Me kanace ju vazhdoni da një bëni ahengë, se unë jam lodhur nga ahengu, nga qefi, se vetë punoj. Bëthe, kure ke punën të lidhur me këtë, edhe gëzimin të ndë nuk e përta... Gëzimin timu nuk e show ashtu, me gjitha të... Kjo është, kotë është një dëshirë imja se e di që kur të martohem, aty do plasi rëmuja, miqte, mi artistët do këndojnë, do kërcejnë, sigurishë, do gëzojnë. Rovena, unë e di që ti do të nisësh për koncert, në fakt të falenderoj shumë që të kapëm për një moment, për një intervist, dhe të falenderoj për kohën të. Falenderit shumë, Evi, dhe unë shpresoj që dhe ti të këndosh shakoma, se mos e ke lënë, nuk e ke lënë. Po unë të uroj sukses se mua më pëlqen, edhe mua më pëlqen emisionet, më pëlqen të flasësh kur keq të thuash, dhe të pash me simpati, se e dhe figurë simpatike ekranit, edhe thash me vete Samir, do shkoj të Evi, do shkoj se zvon. Falemderit shumë, Rovena, është të ndërë dhe kresi që të pata këtu, dhe udhime të mbara tani. Falemderit shumë, edhe unë të uroj shumë suksese. Falemderit e dashur. Shkëputemi në pak më të publicitet, rikëthejmë pas pak. Falemderit shumë.